Duhet të reformat sakta. Ne themi që arsimi çalon rrethe. Arsimi çalon edhe sipas niveleve. Kemi arsimin parashkollor. Është më keq se çdo lloj hallgë arsimi të arsimit parashkollor. Ne kemi kërkuar që ta ketë Ministria e Arsimit, jo bashkitë. Bashkitë kanë prioritet shërbimet. Kurrikulat që në kurrikula. Vetëm në Shqipëri kam dëgjuar që në Kopësht mësohet shkrim dhe matematik dhe lexim. Në ato aktivitete që unë kam ndjek në rrenin ndërkombëtare, është loja dhe natyra, është fazë zhvillimit të fëmijëve. Të thot arsimin parashkollor e kemi më keq se çdo hak tjetër. Vim tek jemi Shqipëria turistike, kemi arsimin profesional. Nuk e dim se ku është arsimin profesional. E ka heqë Ministria e Arsimit. E kishte Ministria e Punës, tashti nuk e di ku është katandis dhe shikohet që në Shqipëri s'ka specialista, s'ka kamarier, s'ka guzhinier. A jemi në Shqipëria turistike dhe du të ketë prioritet.